Presidenti Erdogan ka bërë një deklaratë fort sa i përket mënyrës se si do t'i vihet në ndihmë atyre banorëve. Çfarë do t'u ofrojë shteti turk? Si do të ndihmojnë ata banorë që kanë humbur gjithçka nga tërmeti? Po, nga këto 10 qytete që janë prekur nga tërmeti, 4 për tyre janë rënur për të thush se bi 90% edhe ato që kanë gjelë në këmë, disa ndërtese që kanë gjelë në këmë, janë të pa, dhe më thënë, nuk është fështirë me hynë ato, ose për të riparohen, apo të forcohen me shtylla anash me këndë, por edhe qytete kanë rarash me tokën dhe deri me tani 75.000 banorë, vetën 36 orë të fundit, dhe që janë evakuar nga zona, kanë arë në zminë Istanbul, Ankara dhe qytetet për rreth. Qeveria turke dhe Erdogani thot që kanë filluar të japë një ndime prej 10.000 lirash, të më thamë për person, që tani bje gati 500 euro për person, emergjente të më thamë tani për tani, edhe shumë së shpeti, brenda një viti e gjithë zona, dhe të bëhen, dhe të rindërtohet nga e para, nga jo ndoshta, po nga shteti, ndoshta jo në vendet ku kanë qenë palatet, por tani dhe të hynë edhe një lloj infrastrukture krejt të re, dhe më thanë, si pas debateve që përshovim të ditet e fundit në median turke, ku marim pjesë në debate televizive edhe shumë zyrtarë të shtetit dhe shtetit dhe shumë pedagog, thonë që tashmë më në fusha nuk do të bëjmë pallatet, aty ku janë rrezuar nuk do të bëjmë të njëjtat gabime më, do të bëjmë sikur ka qenë, qytetet e vjetra sikur ka qenë, sepse tokë Turqia është e madhe dhe ka tokë sa të duash, nuk do të prishim shtratin e lumejve, nuk do të prishim fushat e lëve, nuk të prishim pyjet për këtë punë, dhe besoj që dhe dalë një gjë e re, sepse qëto e keqe, ndikon të këmendja një ju që të pjellë një gjë të re, të prolloj një gjë të re, dhe besoj që dhe dalë një gjë e re, enkas a pasafat në Turqi, kurse shtetit turkë ka dhënë provën në shumë vende, dhe me ne Shqipërisë nga kanë ndimua me rastin e tërmetit të ca vite para, besoj që Turqia i bën, dhe më thanë, shumë shpia, ma ato të përfshin të gjitha për një vit, edhe pse Erdogan i dha fjallin që për një vit të jetë, është e fështirë, por normalisht shtetë i mëllë, dhe tani janë ende lufta për kërkim shpëtim dhe për të heqë rëmaj.